Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Prisni limonin dhe hidhni pak krip. Ky trug do t'ju ndryshojë jetën. Përveç ushqimit, limoni mund të vrasë viruse dhe baktere. Gjithashtu aroma e tij na qetëson dhe na jep një ndjenjë mirëqenie, ndërsa vajrat esencial të lëvozhgës së tij pastrojnë dhe dezinfektojnë atmosferën në shtëpinë tonë. Limonët na ndihmojnë që të marrim frymë më lehtë dhe të përmirësojmë të menduarit dhe njëkohësisht gjumin. Përveç kësaj, ata gjithashtu do të alkalizojnë trupin ton dhe do të mbajnë kimin e trupit ton në ekuilibër. Kjo pije detox që ne do t'ju sugjerojmë në artikullin ton do t'ju ndihmojë për të rregulluar presionin e gjakut dhe gjithashtu për të ulur nivelin e kolesterolit të keq, për të pastruar mëlçinë dhe gjithashtu për të luftuar edhe inflamacionin. Antioksidantët dhe substancat antiinflamatore të cilat gjenden në limon sulmojnë qelizat e këqija, lehtësojnë dhimbjen dhe nga ana tjetër stimulojnë metabolizmin. Ky frut është shumë i mirë për lëkurën dhe për flokët, ndërsa ka edhe veti astringente. Këto janë vetëm disa përdorime të limonit që ju mund të mos i keni menduar më parë. Limoni kripur për deodorant kuzhine. Aroma e limonit ndryshon nga ato të zakonshme të tregtisë. Vajrat esencial të tij përmbajnë lëndë kimike limonin, i cili ka aktivitetin antioksidues. Inhalimi i limonene është gjetur për të parandaluar simptomat e astmës, mundësisht nëpërmjet heqjes aktive të ozonit. Kryqëzoni një limon të plot në 4 prerje të thella që depërtojnë në lëvozhgë dhe arrin në tul, por jo deri në fund. Hidhni krip deti ose krip himalaje në mishin apo tulin e limonit dhe vendoseni në një vend qendror në kuzhinën tuaj. Limoni i kripur do të thithë çdo erë të padëshiruar dhe do të vrasë të gjitha viruset dhe bakteret që ndodhen në ajër. Aroma e freskët dhe intensive e limonit përdoret shpesh në shumë produkte komerciale, sepse pëlqejet nga shumë njerëz dhe u jep atyre një ndjenjë mirëqenieje. Bëni dezinfektues natyral me lëng limoni për kuzhinën tuaj. Përdoreni lëngun e limonit si një dezinfektues në kuzhinë, banjë, zonat e lojrave të fëmijëve dhe çdo vend tjetër. Për shkak se është një ushqim, mundet të përdoret në mënyrë të sigurt dhe për të dezinfektuar ushqime të tjera. Një studim nga Administrata Amerikane e Ushqimit dhe e Barnave mbi dezinfektuesit natyral zbuloi se acidi citrik në lëngun e limonit vret në mënyrë efektive mikrobet e zakonshme të shtëpisë, veçanërisht kur ai lihet në sipërfaqe për të paktën 30 minuta. Dhimbjet e kokës, por edhe ato më të forta, siç është migrena, nuk mundet që t'i përshkruaj kurrë saktë dikush që nuk i ka provuar më parë. Kura magjike kundër dhimbjeve të forta të migrenës apo kokës nuk ka. Megjithatë, ka disa produkte krejt natyrale që ofrojnë shpëtim të menjëhershëm. Kështu ekziston një trajtim natyral i cili përmban 3 përbërës dhe ofron lehtësim të menjëhershëm për dhimbjet e forta të kokës. Ju duhet një gotë e mbushur 3 çerek me ujë, lëngu i një limoni dhe një lugë çaji me krip. Përziheni së bashku dhe pijeni lëngun menjëherë. Për saktësi duhet të dini që kripa që duhet të përdorni duhet të jetë e një cilësie të mirë, ndaj rekomandohet kripa roz, e njohur me emrin kripa himalajeve, por mundet të përdoret edhe kripa e zakonshme. Si ta kuptoni nëse kjo kurrë funksionon për ju? Çdo trajtim apo kurrë natyrale funksionon ndryshe tek njerëzit. Dhimbjet e forta të kokës si edhe migrena prek 1 në 10 njerëz në botë dhe secili prej tyre rrëfen simptoma herë të ngjashme dhe herë të ndryshme. Gjithashtu duhet të dini se studimet thonë se stresi mundet të jetë një nga shkaktarët e dhimbjes së fortë të kokës, por edhe të migrenës. Elektrolitet janë minerale të rëndësishme për funksionet e organizmit. Një prej këtyre mineraleve është magnezi, i cili ndër të tjera lufton inflamacionin.
Dhimbja e fortë e kokës besohet të jetë një reagim inflamator në organizëm dhe kjo është pikërisht arsyeja pse kripa që duhet të përdorni në kur duhet të jetë roz sepse është e pasur me magnez. Lëngu i limonit mundet të përdoret në mjekësinë tradicionale si diaforatik dhe diuretik, si gargar, locion dhe tonik. Kripa është helbësore për trurin si ujë dhe oksigjeni, kështu që mos u habisni kur të mësoni se ky kombinim lufton më së miri shqetësime të tilla si dhimbje fyti. Mundet të çliroheni nga dhimbja e fytit duke shtuar në një gotë me ujë të ngrohtë një lugë gjelle lëng limoni të freskët, gjysmë lugë kafeje piper të zi dhe një lugë kafeje krip. Bëni gargar me të sa më shpesh. Lufton gurët e tëmthit. Depozitat e ngurtësuara të lëngjeve tretëse të cilat gjenden në fshikëzën e tëmthit quhen gurë të tëmthit. Këta gurë mund të jenë shumë të dhimbshëm dhe mund të ndikojnë në tretjen tuaj. Përzini 3 pjesë të vaj të ullirit me 1 pjesë limon dhe 1 pjesë piper të zi në një gotë. Pijeni këtë përzierje, ajo mund të shkaktojë lëvizjen e gurëve të tëmthit. Humbje peshe. Për të humbur peshë, përgatisni 1 pjesë i kjo, 1/4 lugë kafeje piperi zi i bluar, 2 lugë gjelle lëng limoni dhe 1 lugë gjelle mjalt në një gotë me ujë. Pijeni me stomakun bosh çdo ditë dhe shumë shpejt do të shihni rezultatet. Të përzira. Dhimbja e stomakut mund të qetësohet me piper të zi ndërsa limoni ndalon të përzirat. Përzini 1 lugë gjelle lëng limoni dhe 1 lugë kafeje piper në një gotë të madhe me ujë të ngrohtë dhe pijeni ngadalë me glënka të vogla. Ftohje dhe grip. Limoni mundet gjithashtu që të bëjë mrekulli për ftohjen ose gripin. Shtoni gjysmën e lëngut të limonit dhe lëkurën në një enë me ujë të vluar. Lëreni atë për 10 minuta dhe hiqeni lëkurën. Bëheni këtë derisa ju të ndiheni më mirë. Limon me krip. Ky ritual mund të përmirësojë energjinë tuaj shpirtërore thjesht duke e vënë atë në dhomën e gjumit. Për ta përgatitur këtë ritual duhet që të merrni 1 limon të freskët dhe me një thikë ta prisni atë kryq, por gjysmë jo plotësisht, në secilën pjesë vendosni krip. Pas këtij hapi mbylleni dhe vendoseni nën shtratë, në mes të tryezës ose në një cep të hyrjes në shtëpinë tuaj. Kështu do ta kuptoni se të gjitha energjitë negative, mendimet e këqija dhe ngarkesat e rënda do të absorbohen nga frutat dhe do të mbizotërojë vetëm energjitë pozitive, dashuria, prosperiteti dhe bollëku. Bëni këtë për 3 ditë radhësi dhe do ta shikoni ndryshimin. Gjithashtu ju mund të përdorni lëng limoni të përzierë me ujë për të pastruar pajisjet në mënyrë që të shmangni ngarkesat e rënda, mendimet e këqija dhe subjektet rreth jush. Udhëtoni me limon. Ky është një ritual relativisht i thjeshtë sepse gjitha çfarë duhet të bëni është që të merrni 1 limon dhe ta vendosni në çantën tuaj para se të dilni nga shtëpia dhe ta mbani atë gjatë gjithë ditës me vete. Kur të ktheheni në shtëpi do të vini re se ai është tharë. Kjo për shkak se në rrugë ka shumë presion nga të gjithë njerëzit dhe ne gjithashtu tentojmë ta absorbojmë energjitë negative. Prandaj, para se ato energji negative të kalojnë në trupin ton dhe në shpirtin ton, ato do të tërhiqen fillimisht nga agrumet. Provojeni këto truke pasi nuk keni asgjë për të humbur, përkundrazi mundet që të përfitoni shumë prej tyre. Duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.